Thjesht do me të pyt për muhabetin e sotëm, që tha. Unë gjithë. Që Boris? E kena pas një idejt për bashkë. Jo, jo, idejt ime. Këmëra idejt ime u konë, po e kom pyt aprovimin e Shqipës, ose dhe... Unë thash, vazhdoj thash pa problem për punë. Loj, sesore, po. Vazhdoj thash pa problem, thash, mund dhe më ti, mund ti vazhdo me tatën. Po, e kam halën se diskutum pak ma herët, a mund duke të të pru me shumë. Së kjo ishte bomba që isha tu e paralem rrëtë, me thonë, nuk u konë diqka e madhe, po... Kam galzu, Lali, kam galzu të kuzhina. Që? Së më ka do këtë loj, e mirë punë që jam e gjugu, ja pet, me nani, unë për vetës e kësha... Po, të marë për asyush që gjithë më ka për një bombi, po... Këto loj atjera s'kom bo, që kjo është i vetëm që e dhe në publik. Shikon, po, shumë e ndjeshme. E shikon që mund të penalizohet nga publiku nga këto, thjesht kaq. Unë nuk e di, se unë mu më kanë... unë nuk më mëna me full më më bëqit pjesë të puna publikut, për shkak që jëmë hima vonë, edhe disa biseda... Jo, jo, si pas teje, po të. Nga më zinë, biseda që këmë pas me banorët e tjere. Kër i këmë thonë, për shamon, unë se kësha bu që të sanë, se ty nuk besoj që del mirë që shtu jashtë, a i banorë shu ka full me tjerë dhe ju ka thonë, unë nuk këtë nga dalë mirë jashtë, se ardhe ma dha informacion nga jashtë. Në fakt, unë që më bazu kërë... Iden të ndë tani, këtu. Shqyrë së tani vetëm për cilin jëmë të bu një përreng, që për një me jëmë të rajtë. Po, unë... Dejtë e tjesa e vajtimit, unë e kuptova paka shumë që... është se vrejtë e tjesa të kësaj, bëjke shumë... Në kajta. Nga gëjke kështu. It was not real cry. Po, sepse unë nuk jam shumë material kërë. Dalova. Po, për pjesën tjetër, unë për që mëna me tonë, është që unë për vetë se kësha bua. Të marë për asyshtë se jam vetë pjesë e komunitetet, dhe më thonë, I accepted my truth, e kom pranu të vetë. E di, e kuptej këtë pjesë. Për e nuk e menova se diçka ofenduse, se unë për kundra zdi po duhej që në rrugra për si ka... Nuk sënë që mëna me konë ofenduse, unë kom tonë që njerëzit mënen me marë pak si personali, për shkak që ka njerë që i kanë kalu njerës që do me thonë që qëmë pranu për familjës të vetë, njerës që janë, do me thonë për këtë... Këtë ja thash edhe unë për besimin e sane... Po do me thonë një mesaj në fakt për këtë pjesë. O, e thash të qyshe këthen aty është në aftit e tua... Qështu e të minu që në njërë pozitive me këtë si mesaj që... Po pranojnë e vërtetë... Do me thonë pozitive, ja, si... Mos i merë parasysh rëziqet, do të thonë mos ki frik nga e vërteta jote dhe be yourself at all times. Po, po i bie që mund ke sulmu, edhe? Publiku edhe në që jemi të përdojnë. Regullë, unë tash të gjugajnë i vetë, unë pëtëm si loj, fillemisht, unë... Ju dy dhe që jenit vetë me që e dini... Nuk e kësha njësë. Te, tash për momentet. Gjësësi, unë se kësha njësë, po tash ju e kini njësë të cërë, qështë ja bërë... Jo, jo, mërë, unë e kam dhe lejën, po deshe njësë e kam dhe. Unë të them jonë. Unë e sinqeresht nuk shë apo sef me e ditë, po tash e di se... E di. Në bëm pjesë atë që jepja, po kupton. E dhune... E datit për Blerandën, dhe po thonë nuk kondi qka që këmë dashtë në sulmi. Po ne i se hi që i fare këto mua betet e Blerandën, po se... Që këmë bëhune. Në regu dhe, okej, ajo pjesë tjetër, loj tjetër, sen tjetër, me banor që a bëni, është tjetër, këtu tash e kini buon një sarë, po më pëllqen tash, a, ka me dalë mirë publika, s'ka me dalë. S'ka me dalë, unë ja thash. Po nuk e di, po nuk muna me thashe, nuk e di. Personalisht, jo. Zemra po, po rezikoj unë nga ana tjetër, adin. Po du me të rezikoj unë, rezikoj unë, se jam edhe unë. No, no, no. Adin, nga ana tjetër, thonë, po kjo, këto loj punë është bënë, do me thonë, me këto loj... Sjeli është karakterizohet? Po të besoj ta se është ta pak tip kështu që atë nduke si... Po lene buci me buci shtil laf. Oke, tash ju vendos që kemë buë. Ti është këtu për banorë për bosit prank, jo që... Jo ju vendos, në mërë se nuk është puna me vendos. Jo, ti më është me vendos, më morve se të me tonë... Ja, ja, dhe unë ja thash. Po unë nuk e di që kemë buë mane, sinceresht... Po du me pitë vanë ma se nuk po du me ofendu publikon, absolutisht. Po, po, si dollën? E që është dollën? Si dollën, atër? Që të nëmë të thonë, kërë e bërë një prajnë, është mirë me pasë. Adin, ore, hajde unë, se unë të themë jonë. Jonë, që në fillin farë, unë të themë. Po, problemi më madhë, është që me thënë ti, po, në edhe me vazhdu. Unë pra të busë dhe santë, të në e besë që u konë shumë e vërtit. Nuk u konë prajnë, për që jënë kapë, dhe okej, ta një ishtë. Se të shumë e fletë, po për se pjesë, në për këtë pjesë e kalzova minimin dam, nuk përdu me jap ma shumë sane se nuk përdu me pun pjesë. Ti është desha një minim serios. Si tash edhe... Se ajo më tha që s'ka besu për kush. Kush? E thash unë kë nuk ka besu as një vijë, thash. Në sekundin e parë,
Pashtu dhe video, nëse dhe e sen, qështu jem kun, edhe e kumë qyr, une jem knas te përshumë kur e ke thonë lafin, se më kanë dhe zgjida për e ka thonë, se do me thonë kena bu shumë hajgare, kur e një ardhë të debatu, jem ardhë, jem qëtu të kuzhina, edhe jem thonë mirdojnë, a beshe që është fake, edhe më ka bu pse, tash se këshirët gjestet e Shqipës, tash kur, a tash a kështë reagu, ti qështu me thonë, dikush pëjdi janë, vetim ke thonë, më pëllqenë. Tash nuk reagon, se ti je shumë safe, okay me vetë, ti i thu njërë, ti s'ko ke mirë, pas ke lujtë, ose në e zanë gjushtu, atin kur të thë dikush pa të tise, tash të që kemë në beko lujtë, se po reagon shumë pasion, tash ka në reagim. Unë mënova shumë real me konsiderin, pa. Jo, ti e ke lujtë shumë fort, pjesën jetë të tonë, po. O, dhe unë mendoj që më mirë nesër, më mirë të thua që është prank me ju, se ju e meritoni prankët, këtë jonsë. Më mirë të të kapën kështu. Regullet të ashtë aty që abënë e si gjithë, unë zdoa së në përgjesë me jemi. Unë e video si slow motu për qafë una. Po, s'ka lirë. Unë e sanë e s'takëm tonë sëtë në kuzhinë, i besoj fort, unë nuk e di të ashtë ka me buzë që jenë producent. Unë nuk e di që ka i duket interesant vlogut madhë për me vendosë në qizim prajë. Jo, mua së nduket e interesant. Jo, jo, po tash, unë se di që ka i duket tim. Unë e me që di një sanë shumë të nësishëm, kur është diskutu seksualiteti jëtë, preferenca tua seksualit në prajë, u do një mesaj shumë i fort për i studjes që kanë thonë preferencat e njerëzve personale nuk kanë vëllu diskutu. O, dhe ti po mi bimu... Kjo është bëjë ironizimi edhe me Santin që mënu me lëshu bombë ndaj meja që Shqipja më ka thonë, ose Linda më ka thonë... Po pra po, po unë e shkreta mos të futem të kjo pjesa se ti më duke që po e bërë më te për Santin. E di, po duket si kur po bëhet gjithë që për t'i dalë sandit e vetja që ti ke pas diçka për t'i thënë asaja, kuptonë, do me thënë që unë kam bomba, unë kam se qa me thënë. Me kam shpikë këtë qa me bomba, se ti po s'ka thënë, po, se Blerando më ka thënë, ti gjithmonë, e lëshon ka një bomba dhe... Unë e vishin sa më thënë. Pra ne kom dash me ironizu me këtë tim, ok, kam bomba t'i. Asë një shonë se di që shka me dalë këtë sand, unë nuk e di adëm të në dhe nesër kore pranë nëse ju shamë të publiku. Jo, jo, mësë, unë kam thënë jo. Unë thjesht po jam e vedishme që ka dash me bollohi, Linda. Unë të kjo jam e vedishme. Por, në loj, unë s'ka mecë me Linda në loj. Unë po kam thënë. Bënë qatë dush. Bënë qatë dush. Unë do thëmë. Thjesht e ka ditë që është nuk rejto. Me të bëkë shumë loj lojra, se nuk e bëjdojtë. Mesë dhe mosë hapti desa ta që i lojnë. Jo, jo, nuk e përmane këtë satë. Unë s'kom nevoj, nuk du mu përfri, sinqeresh, kur së më pëlqen, diqka në qysh është të bu, i thash që s'kom qeva s'me bu debat, me bisedu ma shumë. Jo, s'pëdu me që t'u kjaqë është t'u e, s'thash t'a ma bune, ju. O jo, Belind, nga më visë një sanë. Buat që kjo sanë, rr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 
dhe kjo ka kon çdo pjesë. Për çet sanë, nuk më thonë edhe sanë dhe buçë, nuk më thonë as. Po po e ka thënë. Se unë nuk dua me kon pjesë lojnave që i bënë, por s'm pëlqen. Që unë veç ti pyta për shit, nuk pyta. Faleminderit që më konsideru. Sinqerisht si shoqë po ta kam thënë çish. Unë ardhi, thashë është e kot që ta marr, sa ardhi do të thot skandal si gjë. Okej. Gjithsesi. Kjo ishte me ironizum me Blerando, me ironizum me Santin, se pëshet ti ki bomba, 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 se jo këmë thonë. Po, po, e ti i biqë, me ndalë keqë për tjera. E tu, hajtë.